Jemi në letra drejtuar Efesianëve, kapitulli 3, faqja 224. Efesianëve, kapitulli 3, nga fillimi, vëllezër. Për këtë arsye, unë, Pali, Jam i burgosur i Jezus Krishtit për ju johebrenjtë. Dhe nëse keni dëgjuar për dhënien e hirit të Perëndisë që më është besuar për ju, se si me zbulesë ai ma bëri të njohur misterin, sikurse ju shkrova më përpara me pak fjalë. Duke i lexuar këto, ju mund të kuptoni cila është inteligjenca ime në misterin e Krishtit, që nuk iu bë e njohur në epokat e tjera bijve të njerëzve, ashtu si iu zbulua tani apostujve të shenjtë dhe profetëve të tij me anë të frymës. Që johebrenjtë të jenë bashkëtrashëgimtarë të të njëjtit trup dhe bashkëpjesëtarë të premtimit të tij në Krishtin nëpërmjet Ungjillit. Shërbenjës i të cilit u bëra, sipas dhuntisë së hirit të Perëndisë që m'u dha në sajë të fuqisë së tij. Mua, më të voglit nga të gjithë shenjtorët, M'u dha ky hir për të shpallur midis johebrenjve pasuritë e papërshkrueshme të Krishtit dhe për t'u manifestuar të gjithëve pjesëmarrjen e misterit, i cili nga epokat më të lashta qe fshehur në Perëndinë, i cili krijoi të gjitha gjërat nëpërmjet Jezus Krishtit, që nëpërmjet kishës në kohën e tanishme u manifestohej principatave dhe pushteteve në vendet qiellore, dituria e shumëllojshme e Perëndisë. Sipas qëllimit të përjetshëm që ai kreu në Krishtin Jezus Zotin tonë, në të cilin kemi lirinë në hyrjen tek Perëndia në mirëbesimin nëpërmjet besimit në të. Për këtë arsye ju lutem që të mos dekurajoheni për shkak të mundimeve të mia që vuaj për ju, e cila është lavdia juaj. Për këtë arsye unë po i ul gjunjët e mi përpara Atit të Zotit tonë Jezus Krisht, nga i cili merr emër çdo familje në qiej dhe mbi tokë, që t'ju japë sipas pasurisë së lavdisë së vet, të forcoheni me fuqi nëpërmjet frymës së tij në njeriun e përbrendshëm, që Krishti të banojë në zemrat tuaja me anë të besimit, që të rrënjosur dhe të themeluar në dashuri, të mund të kuptoni me të gjithë shenjtorët cila është gjerësia, gjatësia, thellësia dhe lartësia, dhe të njihni dashurinë e Krishtit që tejkalon çdo njohuri, që të mbusheni me tërë plotësinë e Perëndisë. Tani atij që sipas fuqisë që vepron në ne, mund të bëjë jashtë mase më tepër nga sa kërkojmë ose mendojmë. Atij i qoftë lavdia në kishën e në Krishtin Jezus për të gjitha brezat në jetë të jetëve. Amen. Aleluja. Një letër drejtuar kishës së Efesianëve nga apostulli Pal. Të gjithë e dimë motra vëllezër aleluja, kush ishte më përpara jeta e apostullit Pal. Ishte një njeri përndjekës i kishës, një njeri i zellshëm në zbatimin e ligjit, një farise motra aleluja, i devotshëm, sipas traditës, i pëlqyer nga të gjithë motra dhe vëllezër aleluja, dhe vjen momenti vëllezër që të njohë fuqinë e madhe të Perëndisë. Karakteristika motra dhe vëllezër aleluja. Që Zoti i përdor për lavdi të tij. E dim të gjithë motra vëllezër aleluja se si u lajmërua në mënyrë hyjnore nga Perëndia Jezus Krishti se si u shfaq motra dhe vëllezër rrugës për në Damask dhe çfarë dëgjoi Saul Saul përse më përndjek? Kush je ti Zot që unë po përndjek? Një njeri thashë në fillim i zellshëm për ligjin motra dhe vëllezër aleluja, i pëlqyer nga farisenjtë për zellin e tij, I ditur, motra dhe vëllezër, i shkolluar, sipas traditës dhe përndjekës i të vërtetës. Zoti i shfaqet dhe i thotë Saul përse më përndjek. Kishte një takim, motra dhe vëllezër, aleluja, Perëndia me Saulin. Iu shfaq i foli dhe në këtë moment ndryshoi njëherë e përgjithmonë jeta e Saulit. Kush je ti Zot që unë përndjek? Unë jam Jezusi Nazareas. Ç'duhet të bëj, Zot, do të shkosh në Damask dhe do të të thuhet se ç'do të bësh. I verbër motra aleluja në atë moment nga drita e fuqishme nga shkëlqimi i Zotit tonë që iu shfaq. Shkon në Damask. Dhe aty Zoti i jep të kuptojë motra dhe vëllezër aleluja fuqinë e Perëndisë. Rrugën në të cilën Zoti e thirri dhe për çfarë. I shfaqet Ananias dhe i thotë Zoti një dishepull i Krishtit, do shkosh, do takosh Saulin, sepse ai ka parë një vegim që një njeri me emrin Anania do të shkojë, do t'i vërë dorën dhe do të do t'i vijë shikimi. Dhe do shkosh t'i thuash, dëgjoni me vëmendje vëllezër, se sa duhet të vuajë ai për shkak të Për këtë arsye unë Pali jam i burgosuri i Jezus Krishtit. Çfarë lidhje të fuqishme motra dhe vëllezër aleluja bëri Zoti me një njeri që është i gatshëm, i zellshëm motra dhe vëllezër që të punojë për Zotin. Çdo gjë që bënte, e bënte për Zotin motra dhe vëllezër. I zellshëm thotë në veprimtarinë e tij. Dhe Zoti motra dhe vëllezër, aleluja, e zgjodhi për të qenë një apostull të hebrejve. I burgosur i Jezus Krishtit për ju jo hebrenjtë, thotë. Dhe nëse keni dëgjuar për dhënien e hirit të Perëndisë që më është besuar për ju, Se si thotë, me zbulesë, ai ma bëri të njohur misterin, sikurse ju shkrova më përpara me pak fjalë. Më foli, ma bëri të njohur atë mister që ishte e pamundur që unë, motra dhe vëllezër, të kuptoja vullnetin e Perëndisë. Erdhi tek unë dhe ma bëri të njohur. Dhe nëse, vëllezër, aleluja, çdo njërit prej nesh, Zoti ia ka bërë të njohur këtë mister, ai është i gatshëm, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, të burgoset, të përndiqet, të vritet, për emër të Jezus Krishtit. Ka kuptuar motra dhe vëllezër, aleluja, këtë thirrje të Perëndisë. Më i mjeri, thotë apostulli Pal, do të jem, thotë, nëse Zotin e dua për të kaluar mirë në këtë botë, motra dhe vëllezër. Dhe nuk kam kuptuar qëllimin Kryesor përse Zoti erdhi në jetën tonë, në jetën time. Nëse nuk e kam kuptuar, motra dhe vëllezër, thirrjen hyjnore të Perëndisë personale, çdo njeri nga ne ka një thirrje personale, motra dhe vëllezër, aleluja. E falënderojmë Perëndinë. Sa e rëndësishme është, motra, aleluja, ta kuptojmë vërtet që kjo nuk është thjesht, motra dhe vëllezër, aleluja, një ndryshim i mënyrës të jetuar. Kjo është dora e Zotit, dashuria e Perëndisë, personalisht, për çdo njerin prej nesh, në lavdi emrit të shenjtë. Duke i lexuar këto, ju mund të kuptoni cila është inteligjenca ime në misterin e Krishtit. Duke lexuar fjalën e Perëndisë, çfarë ndodhi motra dhe vëllezër, aleluja? Apostulli Pal U boshatis nga të gjitha gjërat që ai kishte. Të mos mburrej në asnjë lloj gjëje, motra dhe vëllezër, aleluja, të mos mburrej në veten e tij, por gjithçka të ishte vepër e Zotit. E falënderojmë Perëndinë. Mos harroni motra vëllezër aleluja atë gruan me rrjedhje gjaku sa kohë kishte mundësi ekonomike. Shkoi ndër doktorë, thotë, dhe prishi gjithçka që kishte. Për të shëruar, motra dhe vëllezër, lavdi emrit të shenjtë. Dëgjoi për një doktor shkoi prishi, edhe një tjetër shkoi dhe atje motra dhe vëllezër dhe përkeqësohej jeta e saj. Nuk shërohej. Por thotë, kur dëgjoi për Krishtin, Vendosi në zemrën e saj të shkojë dhe ta prekë atë person, unë do shërohem. Kur vendosi motra dhe vëllezër aleluja? Kur nuk ishte më mundësi asnjë lloj gjëje motra dhe vëllezër aleluja për të bërë. Nuk kishte më motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe kur vajti profeti vëllezër në ajo grua që kishte që i kërkonin fëmijët për t'ia marrë skllevër, sepse i shoqi kishte borxh të madh. Profeti shkoi tek ajo dhe i tha, çfarë ke? Nuk kam, tha ajo, asnjë gjë. Vetëm pak vaj. Dil dhe mblidh në komshinjtë enë bosh. Po si të vë të kërkoj? Si ta përul kaq shumë veten dhe t'ju them, në një enë bosh? Fjala e Perëndisë ishte dil dhe merr enë bosh. Hiqe krenarinë, dhe fryma e shenjtë sot na foli. Largoje krenarinë. Është pengesa më e madhe, motra dhe vëllezër, që Zoti të bëjë vepër. Nëse unë di, motra dhe vëllezër, derisa të boshohem, atëherë do të shohim dorën e Zotit. Zot, nuk di. Ai që di, thotë fjala e Perëndisë, nuk di asgjë. S'mund të di njeriu motra dhe vëllezër, aleluja, për gjërat e mëdha të Perëndisë. Dhe Zoti në një zemër të përulur tregon madhështinë e tij. Duke lexuar këto, ju mund të kuptoni cila është inteligjenca ime në misterin e Krishtit. Nuk vlen motra dhe vëllezër, aleluja. Asnjë lloj diturie e jonë në këtë mister të madh të Krishtit. Dhe i gjithë ky mister, vëllezër, që është e pamundur për mendjen njerëzore të kuptohet. Zoti tha, do t'ju jap frymën e shenjtë, që ai t'ju udhëzojë dhe t'ju drejtojë. Nuk mundet motra dhe vëllezër në asnjë rast. Pa frymën e Perëndisë të kuptohen gjërat frymërore, misteri i madh i Perëndisë. Nuk mundet. Vetëm fryma e Perëndisë erdhi për të bërë vepër në çdo njeri prej nesh. Kjo quhet vepër e Zotit, vëllezër, aleluja. Ka dhe vepër njerëzore. Por lëreni, tha, motra dhe vëllezër, aleluja, nëse do të jetë nga njerëzit kjo vepër, do të humbasë siç humbi, kemi dëshmi, përpara nesh kanë ndodhur shumë herë gjëra të tilla. Por nëse është nga Perëndia, kini kujdes. Sepse Perëndia do ta bëjë veprën e vet. Dhe i kundërvihemi Zotit. Me diturinë tonë, që nuk iu bë e njohur në epokat e tjera bijve të njerëzve. Kjo që po flasim, kjo që ne kemi mësuar, kjo që ne po njohim, motra dhe vëllezër, nuk iu bë e njohur më përpara njerëzve bijve, ashtu siç iu zbulua tani apostujve të shenjtë dhe profetëve të tij me anë të frymës, motra dhe vëllezër. Me anë të frymës iu bë e qartë, vëllezër, lavdi emrit të shenjtë vepra e Zotit. Kush fliste në profetët, motra dhe vëllezër, aleluja, veçse fryma e shenjtë e Perëndisë. Kur filloi vepra e dishepujve e të zgjedhurve nga Perëndia, kur fryma e shenjtë zbriti në ta, motra dhe vëllezër. Fjala na tregon që fryma e Perëndisë është ai që drejton çdo njeri. Që jo hebrenjtë, ne domethënë kombet, të jenë bashkë trashëgimtarë të të njëjtit trup dhe bashkë pjesëtarë të premtimit të tij në Krishtin nëpërmjet Ungjillit. Nëpërmjet fjalës motra dhe vëllezër aleluja, që do të shpërndahet ky lajm i mirë, Ungjilli, që do të thotë lajm i mirë, që kushdo që do ta pranojë motra dhe vëllezër aleluja, të shpëtohet. Dhe të bëhen bashkë pjesëtarë dhe trashëgimtarë të të njëjtit trup, njësoj motra dhe vëllezër aleluja, pa dallim me ata që ju ishte premtuar etërve. Me hebrejtë. Shërbenjës i të cilit u bëra. Për këtë u zgjodha, për këtë më thirri Zoti, që të jem shërbëtor, motra dhe vëllezër, aleluja, i shpërndarjes së këtij lajmi të mirë, ungjillit të Krishtit. Sipas dhuntisë së hirit të Perëndisë që m'u dha në sajë të fuqisë së tij. Mua! Shikoni me vëmendje. Më të voglit nga të gjithë shenjtorët. Apostulli Pal, motra, aleluja. Dhe thotë mua, më i vogli nga të gjithë të zgjedhurit. Pse? Sepse isha përndjekës i kishës, motra, aleluja. Dhe këtë gjë nuk mund ta hiqte. Dhe kjo e mbante në përulësinë e tij. Kush ishte? Çdo njeri nga ne, vëllezër, shikoni me vëmendje. Në rrugën e tij frymërore me Zotin. Duhet të shohë motra dhe vëllezra kush ishe më përpara. Kush isha unë më përpara motra? Për të mos u mburrur, askush, kjo vepër është e Perëndisë. Ajo që shihni në mua është vepër e Zotit tha apostulli Pal. Asgjë s'është e imja. Unë jam përndjekës i kishës. Ajo që shihni në mua, gjithçka, është hiri i Perëndisë në mua, fuqia e Perëndisë në mua. Për të shpallur, thotë, midis johebrenjve, pasuritë e papërshkrueshme të Krishtit. Erdha të shpall Një pasuri të paimagjinueshme, të papërshkrueshme, nuk shkruhet. Atë çka ka përgatitur Zoti për ne. Në këtë vepër, në Krisht, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe për t'u manifestuar të gjithëve pjesëmarrjen e misterit, i cili nga epokat më të lashta qe fshehur në Perëndinë, i cili i krijoi të gjitha nëpërmjet Jezus Krishtit. Askush nuk e njihte këtë mister, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe ai që krijoi, thotë, gjithçka, erdhi dhe u shfaq. Që ne ta kuptojmë këtë mister, kush i krijoi të gjitha, motra, aleluja. Si kanë ardhur? Ishte një mister i madh, thotë, për njerëzit. Dhe m'u dha hir nga Perëndia për ta zbuluar, motra dhe vëllezër, këtë mister. Jezus Krisht. Që nëpërmjet kishës, Në kohën e tashme, iu manifestohej principatave dhe pushteteve në vendet qiellore dituria e shumëllojshme e Perëndisë. Nëpërmjet kishës thotë, manifestohet, shikoni me vëmendje vëllezër, nëse kisha është nën udhëheqjen e frymës së Perëndisë, në fjalën e Perëndisë, çfarë manifestohet, motra dhe vëllezër, që njerëzit duhet të shohin në kishën e Perëndisë? Edhe një herë. Që nëpërmjet kishës, në kohën e tanishme, u manifestohej principatave dhe pushteteve në vendet qiellore dituria e shumëllojshme e Perëndisë. Kudo manifestohet nëpërmjet të zgjedhurës nga Perëndia, dituria e Perëndisë. Sa lart, motra dhe vëllezër, aleluja, e ka ngritur Zoti në këtë vepër kishën e Perëndisë. Të zgjedhurën e vet, motra dhe vëllezër, aleluja. Nëpërmjet kishës të gjithë të marrin vesh diturinë e Perëndisë. Nuk e dinë motra dhe vëllezër, jo. Ju shfaqet nëpërmjet kishës të gjithëve motra dhe vëllezër dituria e Perëndisë. Lavdia e Perëndisë. Sipas qëllimit të përjetshëm që ai kreu në Krishtin Jezus Zotin tonë, në të cilin kemi lirinë dhe hyrjen tek Perëndia në mirëbesimin nëpërmjet besimit në të. Na ka dhënë lirinë për të hyrë tek Perëndia nëpërmjet besimit në të, thotë motra dhe vëllezër. Kjo nuk ekzistonte më përpara. Kurse tani çdo njeri, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, hyn tek Perëndia, i kërkon Perëndisë që nëpërmjet Jezus Krishtit që u flijua motra dhe vëllezër, ai të bëjë kërkesën e vet. Mund të flasë me Perëndinë. E falenderojmë. Kush mund të flasë me Perëndinë? Ky është mister për ata që nuk e njohin motra dhe vëllezër. Por ne na zbulohet që nëpërmjet Krishtit ne na është dhënë mundësia për të folur me Perëndinë motra dhe vëllezër. Çdo gjë që t'i kërkoni Atit në emrin tim, ju do ta merrni. Për këtë arsye ju lutem që të mos dekurajoheni për shkak të mundimeve të mia që vuaj për ju, e cila është lavdia juaj. Mos u dekurajoni, thotë, sepse më shikoni që të vuaj. Sepse më shikoni që përndiqem. Sepse më shikoni që burgosem. Ju mos u dekurajoni, kjo është vullneti i Perëndisë. Lavdi emrit të shenjtë. Që askush motra dhe vëllezër, aleluja, të mos dekurajohet në këtë thirrje të madhe hyjnore të Perëndisë për shkaqe të vogla motra dhe vëllezër, aleluja, të një fyerje, të një përndjekjeje, të një sharje motra dhe vëllezër, dekurajohemi. Sa e madhe është thirrja e Perëndisë për çdo njerin motra dhe vëllezër? Të lë këtë thirrje hyjnore të Perëndisë dhe të dekurajohem pse sepse dikush më foli diçka motra dhe vëllezër, aleluja. Çfarë kemi kuptuar? Prandaj fjala e Perëndisë na zbulon motra dhe vëllezër, aleluja. Këtë thirrje të Perëndisë. Çfarë kuptojmë motra dhe vëllezër, aleluja? Për këtë arsye, unë po i ul gjunjët e mi përpara Atit të Zotit tonë Jezus Krisht. Për këtë arsye që mos dekurajoheni, ju, unë i lutem Atit qiellor në emër të Jezus Krishtit, nga i cili merr emër çdo familje në qiej dhe në tokë, çfarë lutet apostulli Pal, vëllezër? Shikoni me vëmendje. Që t'ju japë sipas pasurisë së lavdisë së vet, të forcoheni me fuqi nëpërmjet frymës së tij. Lutem, sa probleme kishte apostulli Pal personale, motra, aleluja, nuk shohim asnjë lutje për veten e vet. Të çlirohej nga prangat, apo të çlirohej nga burgu, apo nga përndjekja për fjalën e Perëndisë, po mundohem. Jo motra dhe vëllezër, aleluja. Lutem për ju, thotë, që nëpërmjet frymës së shenjtë, vëllezër, aleluja, të kuptojmë gjërat e mëdha të Perëndisë, shikoni, t'ju japë sipas pasurisë së lavdisë së vet, të forcoheni me fuqi nëpërmjet frymës në njeriun e brendshëm. Kjo është shumë e rëndësishme. Të një krijese të re frymërore që është brenda jush. Jo ajo që shohim, pamja e jashtme, por krijesë e re që është brenda nesh, thotë, në frymë motra dhe vëllezër. Këtë vepër bën Zoti. Që njeriu të vdesë në mish dhe të jetojë në frymë. Amin, Zoti. Mishi motra dhe vëllezër, aleluja, e çon njeriun në dhe, në vdekje, në mëkat, motra, aleluja. Fryma e çon njeriun nga erdhi e qiell. Janë dy gjëra të kundërta, thotë. Dhe fjala e Perëndisë, me fuqinë e frymës së Perëndisë, rrit këtë njeri frymëror të brendshëm, motra dhe vëllezër, aleluja. Që Krishti të banojë në zemrat tuaja me anë të besimit. Asnjë gjë tjetër, thotë motra dhe vëllezër, por Krishti të banojë në zemrat tuaja. Që të rrënjosur dhe të themeluar në dashuri. Themel i asaj për të kuptuar që jam i krishterë, motra dhe vëllezër, është dashuria. Themeli i një të krishteri, motra dhe vëllezër, është dashuria. Aty shohim, motra dhe vëllezër, që ai njeri, ai vëlla apo ka Krishtin. Sepse është ndërtuar mbi këtë themel. Sepse e deshi kaq shumë Perëndia njeriun, thotë motra aleluja. Sa dërgoi të vetëmlindurin bir, Jezus Krishtin, që çdo njeri që beson në të të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme. Nuk erdhi sepse ne ishim pa mëkat dhe na nxori motra dhe vëllezër, aleluja. Por e madhe dashuria e Perëndisë. Kush mund ta njohë? Vetëm nëpërmjet frymës së Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja. Mund të na zbulohet dashuria e madhe e Perëndisë. Shikoni si do të thotë. Që të rrënjosur dhe të themeluar në dashuri, Mund të kuptoni me të gjithë shenjtorët cila është gjerësia, gjatësia, thellësia dhe lartësia që të njihni dashurinë e Krishtit. Ka një rregull thotë motra dhe vëllezër, aleluja, që ta njohim dashurinë e Perëndisë. Kur arrin të njohësh dashurinë e Perëndisë dhe këtë vepër të Perëndisë, nuk të bën përshtypje më motra dhe vëllezër, aleluja, jeta jote. Jeta jonë është fshehur, thotë Gjoni, në Krishtin. Kur të shfaqet ai, jeta jonë, ai është jeta jonë. Atëherë do të shfaqet edhe në ne, çfarë jemi? Lavdi Zotit. Që të njihni dashurinë e Krishtit, që tejkalon çdo njohuri. Që të mbusheni me tërë plotësinë e Perëndisë. Që do të thotë kjo vepër është vepër e frymës të Perëndisë, vëllezër, aleluja. Nuk mundet njeriu Nëse nuk zbulohet nga fryma e Perëndisë, nuk mundet njeriu, motra dhe vëllezër, aleluja, të kuptojë këtë mister të madh të dashurisë së Perëndisë, këtë vepër të Perëndisë. Vetëm fryma e Perëndisë e zbulon, motra dhe vëllezër, në çdo njeri që qëndron në dashurinë e Perëndisë, që qëndron me besim, motra dhe vëllezër, aleluja. Tani atij që sipas fuqisë që vepron në ne, mund të bëjë jashtë mase më tepër nga sa kërkojmë ose mendojmë. Kur ne të jemi motra dhe vëllezër, aleluja, në këtë frymë të Perëndisë, të përkushtuar motra dhe vëllezër, aleluja, në këtë vepër të Zotit, ai do të bëjë shumë më shumë nga sa mendojmë ne në jetën tonë. E falënderojmë Perëndinë. Mos u dekurajoni, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, nga shumë gjëra që shihni. Vepra e Perëndisë është e fshehur, motra dhe vëllezër, aleluja, është një mister, thotë, që vetëm fryma e Perëndisë mund ta zbulojë. Dhe ai që ka frymën e Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja, ka gëzim. Si mund të ketë gëzim një njeri kur vuan, motra dhe vëllezër? Po sepse ka njohur këtë mister të Perëndisë, i është zbuluar nga fryma vepra e Perëndisë në jetën e tij. Dhe ai ka gëzim. Nuk i bën përshtypje nga pamja e jashtme, duket që ai po vuan, motra dhe vëllezër, aleluja. Kurse ai brenda është plot gëzim. Në burg, apostulli Pali i këndonte Zotit, thotë motra dhe vëllezër, aleluja. A nuk po vuante atje? Po, në mish i lidhur me pranga, motra dhe vëllezër, aleluja. Në thellësi, në tokë. Por ai thotë i këndonte Zotit. Sepse kishte kuptuar vërtet këtë mister, motra dhe vëllezër, që do të na i japë dhe ne, nëpërmjet frymës së shenjtë. Ai që udhëhiqet nga fryma e Perëndisë, motra dhe vëllezër, është pikërisht ky fryti i të krishterit, dashuria, durimi, vetëkontrolli, mirësia, mirëdashja, besimi. Ne falënderojmë Perëndinë. Nga ky fryt dallohet i krishteri, vëllezër. Lavdi emrit të shenjtë. Mund të bëjë jashtë mase më tepër nga sa kërkojmë ose mendojmë. Atij i qoftë lavdia në kishën në Krishtin Jezus për të gjitha brezat në jetë të jetëve. Amin. Zoti ta bekoftë.